edhe pleqës nuk kanë ton. Kam zion, ma në don, besa prap ka me kon. Se besa besu kon, edhe pleqës nuk kanë ton. Kam zion, ma në don, besa prap. Arinta shpeton topin disi Jan Moshnik, por gabon anën tjetër Shaptawiç. Kundërshtim i shpejtë, bukur. E aty Richardson. Këtë ka kërkuar Fabian Gjuka. 100 jubilare për PN. 6-10 sekundat e fundit i takimit e sonte. Përsëri aty Richardson. Shannon. Richardson është më i shpejtë se para. Richardson. Kovaci. Bukur pa Richardson. Pik të reja për mbrojtje mire Goshit. Richardson, bukur. Aliti përfundon aksionet për ekipin e Besës. Kovaci Gjuan nuk shënon për 3 pik. Richardson. Richardson. Është mjaft i lëvizshëm Manny Richardson. Mbrojtje në Uman Shannon. Richardson. Me leci, Manny Richardson. Mustafa. Blokade, tirën nuk realizon. Richardson. Arin, disi të shtë. Richardson. Mbi hysen a golin, Manny Richardson. Bukur, Manny Richardson. Pikat. Shannon. Bukur Shannon për Manny Richardson që rrë. Shannon bukur për Richardson. Aksioni bukur. Piraj. Dixon. Për Hysen Agullin. Tani mbrojtje mi. Tankelevic. Gabon Tankelevic. Do të kemi pik të leta për Arjan Çalakun. Richardson. Bukur, shkëllqy. Pa, Richardson edhe njerë, shkëllqy. Ishtë në goli dhe skills. Blokat nga me. Richardson, personale Emfri Davis, mim në pasimin e topit, Çalaku, kundërsulm. Bukur. Richardson. Është më i shpejt Richardson se sa. Richardson. Pranon pikët e Shannon. Shannon atje pikët e Williams atje. Shannon nuk ka kush. Por Patterson. Me numër 10. Dhe përtoj mirë Gent Shabani. Krijoj shumë mirë hapsirë për Ruben Richardson. Çalaku. Shënon. Dy ekipet duket në bonus. Nuk shënon. Gabonit. Hum topin Haji Bulic.